Mirë jemi rikthyer, fillojmë më gjerësisht me disa prej zhvillimeve më të rëndësishme kur ora shënon 13 dhe ndjekim së bashku. Ilida Asala, 28 vjeç, e vdiq pas një operacioni plastik për heqjen e dhjamit në Spitalin Amerikan 2. Ajo kurohej në Belgjik për tumor në mitër, por mjekët e spitalit privat e futën në operacion për 4000 euro pa e marrë parasysh gjendjen e saj. I vllai thot për Report Televizion se Ilidës i ra trompoz 6 orë pas operacionit. Janë depozituar në kuvënd listat me emrat e kandidatëve për antar të KLG-s dhe KLP-s si pas pikëzimit. Avokatja e poplit e njohur dhe si avokate e familjes Berisha, Erinda Balanca, ka dërguar dhe emrin e Entela Sheaj Memishaj, pavarësisht lidhjeve të saj të errëta me politikën dhe financën offshore. Me kodin zgjedhor aktual, emigrantët nuk do të votojnë në vitin 2025, thot krye komisionieri Ilirian Celibash. Ja i përsëriti thirrjet për plotësimin e kuadrit ligjor në zbatim dhe të urdhërit të dhënë nga gjykata kushtetuese. Nevojë urgjente për ndryshim ka procesi administrimit të zgjedhjeve që të dalë nga politika. Pamjet, a i vlerëson kontributin e guidave lokale për prezantimin që i bëhet Shqipërisë.